Po si mund të duash që dy vepra ke prapa Pallatit të Kulturës 100 kaq? Kush je ti mo vëlla? Ku i pyete ti? Pa ti je në Zvicër apo në Kanada për një që pallati bëhet me pak hark, kur pallatet e tjera janë drejtkëndsha, edhe ai të ngrihet. Ça pati ti? Edhe bie, edhe bie psikologun e. Mirë djali? Jo. Po, e, s'është mirë djali, bie psikologun e. Nuk bie policin e. E ai i pyet, ça pati ti? Të gjitha ato janë 7 kaq. Ti nga e gjete të 20 kaq? Ai pyet këta banorët e se edhe punë këtyre. Po në fakt të smur ose që s'janë mirë na shohin ne. Po na shohin ne. Po në rregull. Po këtë e vërteton koha. Dhe vërteton koha. Miq, po ju lëm kohën. Koha është ajo që është më e rëndësishmja që është, le të themi, ai përkujtimori më i mirë, mësuesi më i mirë, ai ajo goditja më e mirë që ne na e vërteton, jo vetëm ne, po historia ka treguar se ne nuk po themi këtu që jemi më të zgjuar, jemi më të mençurit, por të paktën po bëjmë atë me sa kemi mundësi, pjesën tonë modeste qytetare, për aq sa dim. Kush do të vijë të na bashkohet, na japi dorë, të na thotë që është edhe kjo gjëja tjetër që.